الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من سلك نهجه إلى يوم دين ما بعد لأفضي تكون زوتي تبوتو وفاتشة بكيمة تي شوفشين بي بروفيت محمد بي فاميل بي شوق دم بي جثة تاشين ديكين وزيمة تي درين كامات Vëllezër besimtar, nuk ka dyshim se jeta në përgjithësi e njeriut nga momenti që vjen, e derisa të del nga kjo jetë, ta përfundon misionin e tij në këtë jetë është një betejë, me të cilën njeriu do të ballafaqohet me sfida të ndryshme në këtë jetë. Dhe lumi ai i cili është ushtar idenë për të përballur me këto betejë në jetë dhe mjerë për atë i cili dezertan dhe dërzohet dhe ik nga këto beteja. Nuk ka dyshim se edhe për jetën e besimtarit, të qenurit besimtar në këtë jetë, me të cilën dalohësh me programin e Zotit që ti e vendos dhe të tenton që jeta jo të tjetë në korniza e Allahu Gjellë të Ala, në atë që Zotin tënë dhe knaqë, në atë që e fiton shpërblimin e Zotit, dhe si pas mësimeve të profetit sallallahu alaihi wasallam nuk ka dyshim se edhe për besimtarin është jeta betej, tejet e veçant, e nga njëherë, sidomos në këtë zeman, është tejet e vështirë, të përbalët këtyre dalgëve të sëllët i vinë, për të mbetë stabil, për të mbetë vertikal, dhe të meritoj këtë epitetit e qenër besimtarë, që ta qëj këtë emanet deri sa të kitë jetë. Këtë betej, ose beteja me të cilën sot muslimanët përballën, i ka dy dimenzione. Dimenzioni i parë është që muslimanit sot tentojnë mja rënu bazat e fesë, dhe atë në përmes këtyre hapave, në përmes këtyre mekanizmave. I para që ka bohët sot, për mja luftu muslimanit fejën e ti, të ndohët dhe thëtë që ndryshohën kuptimet e fejës, duku mundu që gjithë etapave të historisë, armiqët e fejës që në mundu që muslimanve mja ndryshu kuptimin e fejës, mi dhënë qasje, mi dhënë kahje, mi dhënë imazh fejës, që mi largu njerëzit sa ma largë asaj. Në ndë dë thëtë mundohen që me luftu sunetin e profetit sallallahu aleyhi sallam. Mësimet e profetit Muhammed sallallahu aleyhi sallam mundohen me luftu në përmes mekanizmave, hapave dhe metodave që sot kanë, po foli në aspektin global ku jetojnë muslimanët e në veçanti edhe në vendin tonë. Dhe ajo që ka është të jetë rrezikshëm për muslimanin është referenca kryesore, me të cilën musliman deri sot qëndrojnë dhe do të qëndrojnë për deri sa janë afër kësaj referencës, ajo është libri i shejt i Zotit. Nuk ka hyxhim, nuk ka luftë sot më të madhe që i bohen muslimanve sesa karshi librit Allah Xhelel Tala. Tu tentu që muslimanët mu largu prej fjalës Zotit, tu tentu dhe thot me gjetë gjëja se si pas tyre gabimeve në fjallën e Zotit, e pas te këto mi hedhë në kokat e muslimanve, e ata të cilët janë ushtarë të dopt, të cilët nuk i krynë ushtrimet e tyre, të cilët nuk janë të dejnë, binë prej e këtyre kurthave të armeqve të Allah Xhelel Tala. A e shini se një sulm ndaj librit Allah Xhelel Tala i bëhet jo më largë, afër neve, do thot në Evropë, në Suedi që disa muaj reshtaze një njeriut psikopat, e cilë është një refugjat, i krishter, i cili radhazi gati gjithë dit del haptazi në vendet publike dhe i provokon muslimanët duke djegë gjanë më të shej që e kanë ata Kuranin. Dhe qka është me keqa, se këtë miratim e merë nga shteti Suedis, këtë miratim dhe këtë mbrojtje e merë enkaz nga policia ati vendit, duke provoku në gjanën dhe thëtë, dhe pastaj me këtë, qka bojnë, me këtë armiqt e fez dëshirojnë dhe thëtë me matë pulsin e muslimanve. Në një, në ndy dojnë mi vdek në djenjat e muslimanve karshi shenjtërive të Zotë Gjellë Tala.
Se kur të bohët ty një punë që e ki qejt, parasyve të një herë, dy herë, tri herë, katër herë, atëherë thu, lebre se s'ka gajle. Ky është qëllimi tyre. Dhe muslimanët duhen mi u përgjigjë, dhe përgjigja me e mirë është gjithë ato projekte që unë marë në përbot, nga vendet qofshin ato arabe, nga vendet e Evropës, duke u mundu dhe të që me përkthy Kur'anin, sa ma shumë në gjuhën suedeze, sepse vërtet të ata njerëz mendoj se kanë vdek, se nëzorat për me dalu të keqen edhe të miren. Vëllahi, me qenë njëriu, mi thonë vetit dhe thotë, një intelektual, me qenë, mi thonë vetit së është i emancipum, jetën këtë vend, po me pa edhe një libër qovë që ka shkrujt, një libër që shkrujt edhe në komunizm, që djegët dhe përdhosët, njëriu me logikë që ndosh dele dhe i thotë, hej, mëse djegë së është libër. Mëse djegë së është libër. Dikush ka hargju mendje, dikush ka hargju tolla, dikush ka hargju mund për ata. Shtej asaj se po bëhet fjalë për librin Allah xhelle te ala, Kur'anin. Kjo është pra dimensioni i parë, rënimi i themeleve të fesë. E që është pra kuptimet e fesë, ndryshimi tyre, luftimi i sunetit profetik dhe luftimi i fjalës së Allah xhelle te ala që është Kur'ani. Dhe anën tjetër është një dimension tjetër i rrezikshëm që është rënimi i vlerave shoqërore e brenda tyre, atyre familjare. Pra, duke bërë shpartallimin e familjes, me gjitha ato metodat, pa i përmen një nga një, sepse ju jeni dëshmitar dhe dini dhe thëtë se si kanë fillu këto metoda me ardhë dhe thëtë edhe nderën tonë dhe ndalë ka dalë një pjesë e madhe e familjes që në shpartallu. Si e kushiqja kur thehet, nuk ka mu vlerë mjalta e cila është mbrenda saj. Pastaj dhe thëtë tentojnë dhe sulm, cak e kanë, me rebelu femrën karshi vlerave të saj, e të qenurit nan, e të qenurit zoje shpies, e të qenurit një edukatore e cila edukon gjenerata dhe sakrifikon jetën gjishka nga vetja vetë, vetëm e vetëm që një dërit i mendjes së kvjell të atyre njerëzve që kanë bet. Dhe po e marë modelin ose po e marë shembulin, dhe thot jo ma largë se pak javë, aja që ishte dhe thot në Prizren, aja që u qujt një duku fest, ku i kaloj dhe thot gjitha ato normat, vetëm doku fest nuk ka qenaj, doku degenerim ka qen. Dhe shkosh me rrezikshmja, disa persona, se si përmendët e emri këtu, se nuk jam i thirur mi përmend emrat e përveçëm, se sepse nuk e meritojnë ata mu përmend në gjamia tonë emrat e tyre, shkojshin atje dhe embrojshin degenerimin. Edhe që thëshin, thëshin këshu që kanë shkrujt kuruquna ata në protesta, që ka thëshin, thëshin këshu që kanë shkrujt degenerim. A i degenerumi vetë, ka shku dhe thët me mbrojt degenerimin. Për çka? Sepse ata dëshirojnë që me pas sa ma shumë hapsira të tyre ku ata e zhvillojnë aktivitetin e degenerum tyre. Dhe që ka në thoi neve? Në thoi neve ju rëni falun gjami, mësë përzini, pse po përzini në jetën tonë, pse po përzini në gratët tona. Kështu në akuzoj neve? Po, kishtë dalë dikun atje në Mekë një femër, dhe thike muslimanëve, thike, ju hajdi falë nuk të në gjaminë, qabe, a muna, qka dojna bojna jashtë qabes? Ja. Jasë, muni ju qka dojnë me bo. Sepse, qaj degenerim juve, dhe thëtë po reflektan edhe njetën to. Dhe së shkun pak dit, javnum dhe thëtë pranga dhe e qumë dhe thëtë po, sepse, vërtet, ishte njeri i degenerum. E dini do thot, për ka një ka në fjallën. Andaj, lëzër, neve si musliman duhet, si besimtar në veçanti në këtë vend, duhet me qenë të denjë të përgatitur nga çdo aspekt, nga aspekti mendor, nga mendja, duke mundu do thot që të ngritmi sa ma shumë, të investomi do thot në dije sa ma shumë, të këfëmijët e tonë, që ata të shkollohen, të shkollohen. Mos hargjoni pare dikun tjetër, investoni në edukimin e fëmijëve, juve sa ju kthehet në këtë botë ose në botën tjetër. Jepni mund, gjithë shka që kini nga vetja juve, mos i leni fëmijët e juve pa shkollë. Mos ju mashtron dikush se fakulteti s'ka vlerë në këtë kohë. Mëse bëllë në kanë mashtru, dhe thëtë masi fantazma që kanë thonë se ai që mëson shumë bëhet budalë.
do thot mos u dorzani. Edhe ju të ri gjithë që jeni këto, nëse keni dështu një herë në shkollë të mesme, ke dështu në shkollë fillore, ke dështu në fakultet, një herë, dy, tri, dhjetë, kyçi shkollës. Shkollimi, shkollimi, shkollimi e bën njeriu atë i cili jeton krenar dhe nuk ja jep trurin, mendjen, askujt me jo huazu dhe me luj dikush me mendjen e juve. Por të pashkollum me nivel tull të shkollimi tonë, që nuk kap mi kur liber me dorë, atëherë gjithkushi që vjen këtë vend, hinë edhe del, ka me na mashtru, që shna ka mashtru, shpesh herë dhe imi të atu, imi mashtru. Allah ju rujt gjithve, ju rujt e vlat, ku do që i kini, na boft Allah i faqëbardh, me jetu krenar, na boft ushtar të denjë, të cilët di me luftu në beteja tona, të cilët i kemi përgjësi para vetës, dhe para Zotit dhe dalë me faqëbardh, inshallah, edhe para Allah gjilletala, lutni ju Allah, sepse Allahu i dëgjën dhe u përgjigjit lutive të besimtarë.